посмо годо како знаете дека според Дон Осерич пресмени кога на стари космоса тоа е на тоа. Që nga pyetja duke që nuk jemi aty ku duhet, por po ta zgjerojmë pak më shumë në 5 javë të para, po të mendosh që kemi bërë 3 transferta. Kemi luajtur me ekipe që kanë filluar përgatitjen shumë më herët se ne, sepse kanë qenë edhe në eliminatorët e Europës. Do të thotë që kemi bërë mirë në drejtim të disa gjërave dhe nuk kemi bërë mirë në drejtim performancës. Sigurisht që çdo gjë e mirë, çdo gjë e bukur ka koston e vet, kjo në aspektin kohor, sepse në ato pikëve besoj që ndoshta mund të ishim më mirë, por nuk jemi duke nisur nga ky fakt që për kohën që kemi pasur në dispozicion, për një ekip që është ndërtuar dhe kërkon të bëjë një tjetër lloj mënyre loje dhe për të duke parë që edhe blerjet ato që janë afruar ekipit në të fillim sezoni, përveç Bathës, që është ndërmjërë gëgjan mirë me grupin, të tjeret duke filluar që nga Ala, Torasa, Alves që edhe këtë javë ka qenë me gjendje gripale, dhe mungesa e Kales kanë bërë që manovra jo në fazën e sulmit të mos jetë ajo duhura për këto 5 javë. Me gjitha të, unë do të toja dhe të bëja një apel edhe tifozëve tonë që në mbështesin dhe të vuajnë bashkë me ne, sepse ashtu si që kemi pasur supportin dhe këtu gjelastin të falenderoj ato prestar të futbolistëve të viteve 80 që në mediat e shkuara kanë qenë një support shumë i mirë, qoftë për ekipin, qoftë edhe për mua personalisht, që e din shumë mirë sepse një gjë mirë dhe një gjë bukur do kohën e vetë për të ndërtuar dhe ka koston e vetë gjatë ndërtimit. Së kjo mëngesa? Jemi mësuar tashme me mëngesa. Një fakt tjere që duhet përmendur në aspektin pozitiv është edhe fakti që janë disa lojtarë të rinjë që janë bërë pjesë formacionit, duke filluar që nga Yseni që e kam këtu në kra 21 vjeçar, Delia 21 vjeçar, Beqa 20 vjeçar, për të vazhduar më tej, pastaj me Rapan që në atë minutaj që i vam në një ndeshje shumë të rëndësishme si që ishte edhe me Partizanin, performoj mirë, për të bërë edhe në këtë ndeshjen e dytë me Peqinin në një performancë mirë të Imerajt edhe të Mateo Qarit, që janë gjithë lojtarë që tentojnë për një tarnë. Mungon Dieta Alla, mungon, ka filluar Dieta Alves së rritën bashkë me grupin, që nuk do startoj nga fillimi për arsye të gjendjes vetë shëndetësore, nërsa pjesa tjetër është në dispozicion. Kam pas një dëmtim dhe kam qenë vetëm një javë jashtë dhe nuk ishte ndonjë dëmtim shumë i rëndë dhe janë gjëra që ndodhin dhe ai Kaba më duket si ishte mbrojtësi, më ka kërkuar falje në mesazh dhe tani do të përqendrohemi shumë për ndeshjen për nesër. Fitoria shumë e rëndësishme, po. Është vërtet që sidomos me këtë kampionat që po zhvillohet këtë vit, që ekipet nuk kanë shumë diferenca ndërmjet njëra tjetrës, edhe Kastrioti, mësa kam parë dy ndeshje që është vërteta ka të reguar që ka shpirt gara dhe dëshirë për të ndonjë në kategori. Normalisht presioni me i madhë është mbi neve se Kastrioti nuk ka qëfar të mbasi, sigurisht që ne do mundohemi që të bëjmë lojën tonë, që ta marim ne lojën që nga fillimin zotrime dhe shpesoj që t'jarin fitores. Po, e thashe, nuk mund të them do një presion të madhë, po që si do qoftë, ajo që quhet presion mbi neve bie, sepse Kastrioti e thashe, do vi të kërkoj besoj barazimin, po që duhet të vlerësojmë, ashtu si që vlerësojmë normalisht gjokën në shtarë, duhet të vlerësojmë edhe Kastriotin, sepse ka treguar që ditë luaj futbol, po që besoj që do të arrim fitores. Ma tharë, që në të dhe? Jam i përqendruar te Kastrioti, të them vërtetën, por që edhe syti kemi dhe ndaj, se normalisht i kemi këndër 72 ekipe. Si një që ta këtë dhe kësë të gjithë të. Profesor, që këtë ndaj? Se të mësë të dhe të kërë në e vatë? Unë do të e që
Derbi jonë është nesër me Kastriotin, sepse është shumë e rëndësishme për ne, por që besoj që fitoj ai që po vjen më të mirë, sepse në fund fare kemi gjithë nevojë për një derbi siç është Tirana Partizani, për cilësinë e lojës, sa për rezultatin se kush mund të jetë fitues apo jo.